Dhe për këtë e gjitha zhvillimet politike të orëve të fundit, ndajmë sot një bisedë me reporterin aty CNN Ervin Koçi. Ervin, mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes dhe Nisa. Do doja të të pyesja së pari se çfarë do thotë ky vendim i grupit Ali Bejaj për Partinë Demokratike. Ky vendim kishte kohë që po shqyrtohej nga gjykata e apelit të Tiranës, e cila kërkonte unifikimin e dy kuvendeve të fundit të zhvilluara nga Lulzim Basha si kryetari i Partisë Demokratike. Kuvendi muajt korrik dhe kuvendi muajt dhjetor të vitit 2021. Sipas kësaj ankimimi të bërë më përpara nga Partia Demokratike, unifikimi këtyre dy kuvendeve mund të interpretohej si automatikisht delegitimimi i kuvendeve të organizuara nga Sali Berisha. Pra, duke qenë se kuvendi Zot Berisha ishte midis këtyre dy datave dhe unifikimi këtyre dy kuvendeve dhe regjistrimi si një vete mund të nxirrte jashtë loje mund të themi me procedurë juridike kuvendin e organizuar nga Zoti Berisha, kuvendi që u zhvillua në stadiumin kombëtar. Por me sa duket nëpërmjet kësaj tërheqje i hapet rrugë që të bëhet shqyrtimi i asaj çështje, i asaj pyetje që ka më shumë se një vit që po qarkullon në media dhe në politikë, kush është kryetari i Partisë Demokratike? Kush është ligjërisht kryetari i Partisë Demokratike? Kujtojmë që gjykata e rrethit gjyqësor Tiranë, pra gjykata shkallës së parë, ka regjistruar kuvendin e Zotit Berisha të dhjetorit të vitit 2021. Atë kuvend e mori gjyqtari Zhukri, vendimi i cili u ankimua më pas nga grupimi Ali Bejajt si i papajtueshëm, si në kapërcim të kompetencave dhe nuk duhet të jetë vendim përfundimtar. Kësaj me tërheqjen e vendimit sotshëm, sipas deklaratës së avokatit të Partisë Demokratike, i hapet rrugë shqyrtimi kësaj çështje në themel ankimimit të bërë kundër vendimit të gjyqtarit Xhukri sa i përket regjistrimit fillestar që i ka bërë ai kuvendit të Zotit Berisha, pra regjistrimit fillestar të Zotit Berisha si kryetar të PD-s. Zhvillimet janë të paparashikueshme në Partinë Demokratike në fakt dhe këto muaj na e kanë treguar. Megjithatë, cilët janë hapat që pritet të ndiqen në vijim? Flas edhe juridikisht për të përcaktuar më pas të kush e drejton Partinë Demokratike dhe a rrezikon që të jetë një vendim që do të zgjatet edhe për tek 14 majit? Ky vendim, domethënë seanca sot me gjyqësore që u tërhoq padia, rezultoi që ishte një padie bërë në marsin e vitit 2022. Jemi vitin 2023 dhe u tërhoq padia, nuk është se pati vendim gjyqësor që do të tregonte përfundimin e seancës së ankimimit. Kësaj gjasat janë që gjykata mund mos japë një vendim të shpejtë sa i përket ankimimit tjetër, pra asaj se kujt i takon Partia Demokratike, kush e drejton. Dhe mund të tejkaloj për te datës 14 maj që janë zgjedhjet vendore. Të shpresojmë që jo, që gjykata të ndërgjësohet dhe të japë vendim shpejtë, që të japë një zgjidhje kësaj çështje, kushdo qoftë. Kushdo që të krijojë bindjen për gjyqtarin që është kryetari i PD-s, paktën të ketë një vendim. Nëse do rikthehet për shqyrtim shkallë para, apo do rrëzohet ankimimi i bërë. Gjithsesi, vlen theksohet që nëse kjo çështje nuk merr zgjidhje për te datës 6 mars, që është regjistrimi i partive në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve Cigaruese për zgjedhjet e 14 majit, atëherë mund të kemi një tensionim akoma më të madh të situatës politike, pasi sot e kësaj dite në gjykatën e rrethit gjyqësor Tiranë, pra gjykatën shkallës së parë, vjon ende Zoti Lulzim Basha si kryetari i PD-s dhe do jetë Zoti Basha i cili datën 6 mars do duhet të regjistrojë Partinë Demokratike ose do të japë një autorizim posaçëm Zoti Ali Bejaj për ta bërë këtë gjë. Nëse nuk do ketë asnjë lloj vendimi nga ana e gjykatës apelit Tiranës sa i përket kësaj çështje, kush është kryetari i PD-s. Do të shohim edhe se si do të lexohet e si do të interpretohet ky vendim i sotëm i grupit Ali Bejaj edhe nga pala tjetër. Megjithatë ndalemi pak edhe tek zhvillimet në seancën e djeshme, meqense mbrëmni si jeta parlamentare për vitin 2023. Me një parlament që nisi ashtu siç përfundoi me sherrë dhe bllokim me protagonist padyshim Sali Berishën e cili zuri foltoren pasi kryetaria e parlamentit Nikola Indër preu fjalën. Si do të mund ta përmbledhim në aq pak minuta sa zgjati seanca dje? Përgjigjja e kësaj pyetje lidhet më shumë edhe me atë çfarë po diskutojmë pak më parë. Zoti Berisha është deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, por në kuvend njihet si deputeti i pavarur, jo si kryetari i Partisë Demokratike. Për shkak se është ky ngërçi në gjykata kush është kryetari i PD-s. Për rëdhoje ka pothuajse të pamundur dhe shumë vështirë që të marrë fjalën në kuvendin e Shqipërisë, qoftë si përfaqësuesi posaçëm i grupit parlamentar Partisë Demokratike, pasi grupi i PD-s është i përçar. Ndaj momente që ai del në foltore gjithmonë është person me minutazhe më të vogël për të folur në foltorin e kuvendit, për shkak se kështu është ngërçi juridik i krijuar brenda sallës së kuvendit sa i përket përfaqësimit të Partisë Demokratike, përçarjes së madhe të opozitës.
Te kalimi i minutajit për 3 minuta që i ishe lënë dispozicion kryetare kuvendit për procedurën dhe akuzat e hedhura nga Zoti Berisha duke se nuk tingulluan mirë në veshin e socialistëve të cilët me thënë të drejtën në nisjet e seancës treguan një farë tolerance pas fjalës së kryetares së kuvendit, i dhanë direkte fjalën Zoti Luciano Boçi, i cili njihet si kryetari i grupit Partisë Demokratike i grupimit të Berishës. Mori fjalën direkte Zoti Berisha për procedurë, po më pas u pa që do nuk mund të ishte më shumë kjo situatë kaq tolerante dhe u kërkua nga ana e Zotit Balla që të ndërpritej ose të përfundon dhe seanca plenare dhe diskutimet e kryetarëve të grupeve të bëheshin në seancën tjetër të radhës. Kjo udhëzim apo kjo porosi se si mund të konsiderojmë të Zotit Balla u zbatua nga Zoja Nikolle, e cili mbylli seancën plenare dhe përrjedhoi mbylli dyert e kuvendit dhe Zoti Berisha nuk kishte se çfarë bënte më në foltoren e kuvendit pavarësisht se po mundohej që të komunikonte online me ndjekësit e tij në rrjetet sociale. Megjithatë, mes të dy palëve, Partinë Demokratike situata dihet paktën në seancë ishte e qetë apo jo, duke kujtuar që është një nisje e sezonit të ri parlamentar pas përjashtimit të 4 deputetëve nga radhët e grupit demokrat apo jo. Gjithsesi situata ishte e qetë. Ndryshe nga seanca e fundit e vitit shkuar. Mund të tensionohej nëse do të vijonte fjala e kryetarëve të grupeve parlamentare. Protokolli djeshëm parashikonte që seanca hapi nga kryetari i kuvendit, ajo bënte një fjalim prezantues të arritjeve gjatë vitit shkuar dhe objektivave për këtë vit të ri, dhe më pas do flisin kryetarët e grupeve parlamentare, midis cilave do jepte fjalën Zoti Angeleta Libeja, sekretari i grupit parlamentar të PD-s. Nëse protokolli do të vijonte deri në detaj, deri në këtë pikë, atëherë besoj se situata do tensionohej pasi pjesa tjetër deputetëve të Partisë Demokratike në sallën e kuvendit nuk do ta pranonin zonën Alibeje si kryetar grupi, sidomos pas tensionimit të situatës siç e përmendët dhe ju me përjashtimin e 4 deputetëve të tjerë nga grupi parlamentar, një vendim i cili sipas atyre që mbështesin Zoti Berisha por dhe disa zëra kritik brenda grupit të Alibeje ishte një vendimarrje personale dhe jo vendimarrje grupi apo vendimarrje strukture partie. Ndaj, duke mos vajtur seanca si pas protokollit, por duke dalë jashtë saj dhe duke mbyllur para kohë, pam që në pjesën e sallës së kuvendit ku ulet opozita nuk kishte një tensionim apo një përçarje. Gjithsesi, nuk besoj se do të jetë shumë në seancën e radhës kur zhvillohet, kur mund të jetë i pranishëm dhe kryeministri Rama dhe rregulloria e kuvendit thonë se kur flet kryeministri, replikën e bën përfaqësuesi i grupit më të madh opozitar, dhe në këtë pikë besoj se do lini sërish ngërçi kush është PD-ja në sallën e kuvendit. E qartë, kur është seanca e radhës, ka këtë të njëjtën apo javën e ardhshme? Është e njëjtën në javën e ardhshme, duke qenë se sesioni nisi të hënën, rregulluar kuvendi thotë që projektligjet duhet të çohen për shqyrtim seancës plenare 24 orë para seancës plenare, nuk kishte kohë që të shqyrtojnë projektligjet të zhvillojnë seancë këtë të njëjtën. Do jetë për të njëjtën e radhës, ku do të ketë, mund të themi, goxha çështje për të diskutuar si projektligje ashtu edhe projekt vendimi midis cilave dhe shpërndarjen e deputetëve në komisione apo në grupe parlamentare. Pra është çështja e përjashtimit të 4 deputetëve të Partisë Demokratike nga Zotja Libia nga grupi parlamentar. E qartë, Ervin, faleminderit. Këto ishin edhe zhvillimet kryesore politike nga një ditë më parë.